Ky vendi ku regjistrua një ditë më parë dhe aksidenti të mërshëm që i mori jetën 54 vjeçarit punojësit të policisë në Nurimalaj. Automjeti tip BMW i cili shkaktoi aksidentin vinte në krahun e rrugës duke goditur fillimisht një prej shtyllave të vendosura pikërisht në trafik ndarëse dhe përfunduar në këtë anë të rrugës duke ju drejtuar drejt për së drejti automjeti tip Benz që drejtoi nga punojësi i policisë. Ky fundit humbi jetën më njëherë në vend pas goditjes së fortë që mori automjeti i tij. Mjetet u përplasën kokë më kokë. BMW-ja drejtohej nga 20 vjeçari Amarildo Veliu, i cili pati lëndime të lehta dhe pasi u mjekua u shoqërua për në rajonin e policisë. Ndërkaq 54 vjeçari ishte nisur për në punë nga fshati Tre Vllazërit, ku dhe banonte për në komisariatin e Vlorës. Familja e tij hapi dyert e mortit dhe dy niprit e tij kërkojnë drejtësi. Jam një binuriut, jemi të shokur në aksidente që ndodhi më në ngjarje, një kune i moshë të re, të loj i aksidente nuk e presim, që ti ndodhë gjajt, të ikit në ponë për të ushqirë fëmit, e të marim lajmet në televizioni që ka ndodhë aksident. Drejtësia të bëj punë e saj, pas një anë ndëryrje. Fëllim e morëm si një aksident i letë, pas taj morëm veshë, të reqedi. Drejtësia të bëj punë e saj.